Po, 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 po. Të dy palët e bëjnë. Atje është koha e atje është koha e rrenave. Po. A më kupton? Është koha e rrenave. Çdo njeri vjen e të Po realiteti fatkeqësisht është ky që po flasim. Ore, s'i man as 5%. As 5% nuk t'i man. Harroje atë punë. Harroje atë punë. Le ça thotë ky. Ju bo mret 4 vjet, 4 herë. Ça do presin më? O zotni ja kaloi Enverit. Ja kaloi edhe Hitlerit. Populli, ne jemi të pakënaqur. Unë për vete jam i pakënaqur. E kanë faj, e ka faj populli apo e kanë fajin me këtë? Ore populli e ka se populli nuk din e sepse po mashtrohet. Dhe për këtë populli. Po i ka mbyll sytë se tani, e ka mbyll sytë tani. Ja, ja më zotni, tani unë se më mramë e ndëgjova, dje bile e ndëgjova se do bëjnë ato në pension me Gjermaninë. Po ti bëni me shqiptar, mor thafshin krah tjerë, bëni me shqiptar. Pastaj shko bëni me Gjermani me Itali. Po si, arrin t'i besojnë vetë këta që thonë ato? Apo? Po ta besojnë o vëlla se aty nuk u humbet gjë. Jo, nuk u bën humbet gjë. Ato marrin për 4 vjet atje zotni dhe i bën gjithë atje.